Qëka ishte një vendim që nëse nuk bëj, pritej për një gjë vërtet, për një thyrje shumë të madhe të asaj shpresës që kanë njerëzit, se më në fund do kënë drejtësi. Kjo drejtësi nuk ishte me lehtësira, jo në burg, detyrim parashitje? Kjo drejtësi nuk do ishte e njëjtë, nëse do të ishte pak më e lehtë, detyrim parashitje për shumë burg, për... ose unë nuk jam juristë, po artikuloj atë që... Shiko, po të hymë në gjykatë, se bëjmë dot. Kupte. Do të shkojmë të gjykojmë në themel në gjykatë, bëjmë antar gjykatë, e tjere, tjere. Po në thjesht, po shikojmë një vendim që për herë të parë ndërshkon një politikan ose një tëri i cili shpif. Shpif kundër njerëzit. E para. E dyta, është herë e parë pas Zhulalit në 97-98, që dënohet për sulmin kundër njerëzit, kundër individit. Ai atëherë i ndjeri sulmoi me armë dhe gjithë të tjerë politikanët e dënuar janë dënuar në raport me shtetin, në raport me ekonominë, në rregull. Por në raport me individin janë dy pika shumë interesante që i njihen drejtësisë si një gjë që e ka mbrojtur më në fund atë gjën e vogël që quhet individ. Ktu është bërë shumë bezdisshme fakti që kushdo shpif, kushdo shkruan gjëra të pavërteta, kushdo thot në tribunë në kuvendin gjëra krejtësisht të pavërteta, kushdo sajon e tjerë. Kjo ishte një shpresë se ky model politikani më në fund ndëshkohet.